water. Ku ndodhemi këtu që mal? Fshatin Veski. Fshatin Veski, ja. Kjo është domate pomodorini, ja? Qerrit, që i thoni ju. Pa. Këtu që, ke kush blok serash ndodhemi? Ke kush o fermeri? Naim Karaj. Ke Naim Karaj. Qa i bridi është këj? Kjo është i bridi i Ruzhdikonit. Shumë. Kryesisht tu merren me sera të gjithë fermerët, ë? Po thua që gjithë fshati merret me sera. Ti je agronom dhe i ndjek të gjitha këto si specialist i lartë që je. Domate që ka shumë mirë, pavarësisht se nuk ka çmim, por që ka shumë mirë. Kryesisht furnizon tregun e Tiranës. Tregun e Tiranës. Mirë, unë do juroj pronarit Naim Karaj bashkë me çunin punë të mbar dhe ty si agronom punë të mbar edhe të shpresoj për çmim më të mirë. Faleminderit. Punë të mbar. Mërë faq, këtë një serë. Këtu ku ndodhëm i në? Këtu në Daullës të Libofqës. Ti e në mesin e bjeljes rrushit, se serë më tonë e ke marru? Po, sera një serë më marru, kemi filluar të dytë. Kemi me gjithë shefen këtu dhe qunin? Po, në tre. Po, kërësisht, ke dalë mirë me i fjerë? Po, kemi dalë mirë. Ky sot me sa po të rektohat? Ky esë me 2500 lekë. 2500 lekë? Po. Dhe kryesisht punon si familje? Po kemi nevoj, gjem punëtor, marim, po me... Kurse me... pjesën ma tonë, se ishe me djalin, mi fjallë që me tha me të mirin që ke edhe pjesën tjetër 7 dëllyma ne që e ke 3, pret që ti vestosh si... atje me në fondet a zhëbrën si të arrish, po, të si po që kjo është do... një vresht po del, mi fjallë. Po që gjithë do hapet, ne presim, kemi fash prese. Unë do duroj punë barë, edhe ushtofshin sa më shumë njerëz si puna juaj që në këtë temperaturë kaq të lartë të arrish të prodhosh, të eksportosh, edhe faleminderit të arrish të këtë sukses. Gjithë mirat. Faleminderit.